101 të dënuar të institucionit të ekzekutimit vendimeve penale në Req përfituan nga amnistia penale, duke lënë të mërkurën ambientet e burgut pas përfundimit të gjitha procedurave ligjore. Lek Shkafja përfitoi vetëm 11 ditë përpara se t'i përfundonte dënimi i marrë për dhunë në familje. Ishim për dhunë në familje. Dhe përfituat nga amnistia? Qa fitohet 11 ditë. Vetëm 11 ditë? Njësej, po. Njësej. Si ishte kjo periudhë? Periudha shumë e keqe. Ushqimet katastrofë, as derrat mos mi hangër, shumë keqe. Shumë keqe. Kushtet nuk janë si që thotë Edi Rama jashtë, po janë komplet nësh. Këtë falsifikim. Si ashtë jashtë, ne shojmë se si ashtë. Morën e mësim nga burgu? Kam pas mësim, se kam jetu 16 në Gjermani, kam pas mësim, kam jetu në shtetligjor, po kjo sa shtetligjor. Na ham na fukaret, kurse ata tjerë sa han. I shohim gjanat. Kam 22 vjeç në Gjermani, në ato dyshin. E di çfarë ligj, e di çfarë Evropa. Tu s'ka ligj, s'ka zonë, hiç. Asgjë. Mes përfituesve të amnistisë ishte edhe Igli Muhameti, i cili menjëherë pas daljes nga burgu falenderoi Zotin për këtë moment. Ai ndau emocionet dhe reflektimet e tij mbi periudhën e vuajtjes së dënimit, duke përshkruar atë si një përvojë të vështirë që do t'i shërbejë si mësim për të ardhmen, të cilën e sheh jashtë Shqipërie. Na vujt këtë burgun, na ka bëu mirë. Ju falenderojmë nga zemra edhe institucionit të Shkodrës. Shumë krenar, jam krenar edhe për këtë burgun që kam bërë. Faleminderit. Për çfarë keni qenë? Për lëndë narkotike. Sa keni qenë dënuar? 3.4. Dhe sa përfituat nga amnistia? Po, unë 7 muaj më gjelën, 7 muaj kam përfitue 20 ditë. Se thesi ka bë mirë? Unë ka bë mirë se me thonë drejt tani, Shqipëri nuk rjetë. Nuk rjetë Shqipëri. Shqipëri unë isha ne, kam gjithë njerëz tani, motrën gjithë. Tu s'rjetë, tu është bela, me në do bela ke veni jotë. Më trega lamoj, edhe nuk më takohet e me bo ka që burg sa kam bo. Se këto përdo rusat, si dola përdo rusë, takon me bo deri në 6 muj. Nuk lejot mu denova 7 vjetë pretens, 5 vjetë mulli 2 vjetë, 3.4 edhe, a kupton? Të zumë me sasit më dhabu? Ja, 5 sopa, 5 sopa. Zbatimi i amnistisë penale prek në gjithë vendi 1300 të burgosur, prej të cilëve 541 lirohen, të tjerët përfitojnë ulje të dënimit. Ligji i cili u miratua me 18 qershor dhe u dekretua me 30 qershor nga presidenti Bajram Begaj, tashmë ka hyrë në fuqi dhe prej tij përfitojnë edhe gratë të mitur.